Laurita Lama dhe Bashkim Hasani, të cilët u arrestuan nga policia pasi në dhomën e tyre në Tragetë u gjetë sekuestruar 2.3 kg heroin, nuk e kanë marrë përsipër autorsinë e lëndës narkotike, duke akuzuar njëri tjetrin si posedues së saj. Në deklarimet para policisë, ata kanë mohuar të kenë lidhje me lëndën narkotike. 38 vjeçare Laurita Lama pohoi se nuk kishte DNA që droga ndodhi në valixhen e saj, duke theksuar se atë mund ta ketë futur Bashkim Hasani. Edhe 67 vjeçari ka pohuar të njëjtën gjë, duke hequr nga vetja pronësinë e heroinës, e cila ishte e ndarë në katër pako dhe mbështjellë me letër telefon. Ata u arrestuan mëngjesin e sotëm pasi në dhomën e Tragetit të linjës Durrës-Bari, policia zbuloi lëndën narkotike të cilën po tentonin ta kalonin drejt Italisë. Burime nga policia e Durrësit bëjnë dije se të arrestuarit janë Bashkim Hasani dhe Laurita Lama, miq me njëri tjetrin, ndërsa është shpallur në kërkim 29 vjeçari me iniciale EC, banues në Tiranë. Arrestimi i tyre u bë nga policia kufitare në Durrës, pas informacioneve të marra në rrugë operative se këta persona do të trafikonin lëndë narkotike drejt Italisë. Pas kontrollit të ushtruar, efektivët gjetën drogën e fshehur në valixhen e Laurita Lamas, brenda në dhomën ku ishte akomoduar me të arrestuarin tjetër. Të tre të akuzuarit janë nga Tirana.